Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, tha të premtën në Prishtinë se është në dorën e partisë së tij të zgjedhë për të votuar ose jo për presidente Vjosa Osmanin, e cila aktualisht është ushtruese e kësaj detyre. Tani nesër si LDK kemi mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm ku do të formojmë kryesinë e re dhe më pas janë organet e partisë që i marrin gjitha vendimet. Ajo çfarë duhet të them është se presidenti i Kosovës sipas rolit kushtetues do të përfaqësojë të gjithë qytetarët e vendit. Si Lidhe Demokratike e Kosovës gjithmonë kemi thënë që s'jemi të interesuar të shkaktojmë destabilitet politik dhe më pak të krijojmë një president që përfaqëson një parti caktuar politike, por që i përfaqëson gjitha partitë politike në vend. Komentet zoti Abdigjiku i bëri pas takimit me kryetarin e lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti dhe ushtruesën e detyrës së presidentit Vjosa Osmani, të cilët përmbyllën kështu serinë e diskutimeve me partitë politike për formimin e institucioneve të reja. Lëvizja vetëvendosje, e cila arriti të siguroj 58 vende në parlamentin 120 vendesh, nuk pret të përballet me vështirësi për formimin e qeverisë, për miratimin e së cilës duhen të paktën 61 vota, por zgjedhja e presidentit kërkon 2/3 e votave, përkatësisht 80 vota të deputetëve që të paktën duhet të jenë të pranishëm në sallën e parlamentit gjatë votimit. Kjo lëvizje ka kandiduar zonjën Vjosa Osmani për këtë post. Dhe jemi dakorduar që pas formimit institucioneve, takohemi me pretendentën për kandidate për presidente në Republikën e Kosovës dhe të kuptojmë më qartë pozicionin e saj si pretendente për presidente kashi Lidhës Demokratike të Kosovës, kashi Lëvizjes Vetëvendosje, kashi partive opozitare dhe në veçanti kashi nismës së saj politike të paralajmëruar. Parlamenti i ri i Kosovës i dal nga zgjedhjet e 14 shkurti do të mblidhet të hënën më 22 mars. Lëvizja vetëvendosje, e cila shënoi fitore të thellë në këto zgjedhje, është takuar për gjatë javës me përfaqësues të gjitha partive politike. Partia Demokratike dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës kanë thënë pas këtyre takimeve se i përket lëvizjes vetëvendosjes si fituese e zgjedhjeve parlamentare të 14 shkurtit që të sigurojnë rrugët e formimit të institucioneve përfshirë këtu edhe zgjedhjen e presidentit, një proces sfidues për shkak të numrit të nevojshëm të votave për zgjedhjen e tij. Mbledhja e parlamentit duhet të pasohet me ngritjen e qeverisë së re dhe zgjedhjen e presidentit, ndërsa dështimi për të zgjedhur presidentin e ri mund të çojë sërish në zgjedhje të parakoshme. Diplomatët perëndimorë kanë bërthirje partive politike që të shmangin një mundësi të tillë, me që Kosova ka nevojë për institucione të reja në një periudhë sfida shëndetësore, ekonomike dhe politike. Ambasadori amerikan në Prishtinë Philip Kostnet përmes një njoftimi në rrjetet sociale ka bërë të ditur se ka takuar të njëjtën përfaqësuesit e partive politike të cilat sipas tij ka inkurajuar të veprojnë në mënyrë konstruktive si opozitë, të punojnë bashkë me qeverinë për interesa të përbashkëta dhe të vendosin nevojat e qytetarëve për mbi interesat politike. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.